Kur e marr vesh sa është i keq, nuk shkoj më nej, nalem. Rob nuk bën më se mirë e ka që ai Viktori, o kam i nodhë qatë Viktori ose ka Nuk kush. futem a unë ka me një mua atë si desëm deliket që më shanë Ka me dalë me të shajt, rob, ka me mor fam, ka me thonë ju shisha rob këtve. Po le mër dale or vlla, kur Ja, ta ndihmoj këto shaqiri, po, po, right. nuk ka ndonjë gjë, më Gresa shoje filoni, e kam pa unë, e kam gjuhën, ka thonë rob t'ja shifsha. Mirë vlla çko. O Elia, mund ta them një fjalë O, të o El Parupi. Natën e mirë për i Petrit Logut, të rujti moti Zot me gjithë familje, love you. Me Bablok djali i trujt Zoti, Mojsi Doda trujt Zoti. E fire. Po pse e du trujt ik të Zoti. tash? Ha? Pse e du ik? Unë du me, në qoftë se doni ta nisim GoFundin, siç e ka nisë El Parupi, prim fillim për çat djalë le ta nisim. A flasi fjale, më ndoshta Le ka ta po po. Të lutem Po, shumë leni sekond. Leni t'i fusim çat familje mrena në shtëpi. Petrit, Petrit, një sekond, okej, në rregull. Me e nis si që kena nis, ti thuti. Po. Që sa jam këtu 7000 veta, po, pse nuk lot hiç. Okej, a dëni me ne edhe orë me e po, apo të lot mo, asnjë, jo të më shkru këtë dënjaja nale, vëlla. Si t'ja bëj? Mirë. Okej. A më kupton? Shkruj Okej, vazhdoj do. s'kan lekë rob. Që të s'nimoj, që të s'e shkruajnë privat ta bojnë. Që të s'e Jo, thojnë. të të më shkru tonë, jam të më thonë, nale këtë se nuk bën, se jam të Mirë. thonë burrit bos, ma nxjerr babën këtu që po ja jap shansin prapë, ma nxjerr babën këtu. Ma bjer babën këtu në kamerë të flas me babën e vet. S'du me fol ma fëmin mo. A mund të flas 5 minuta, 5 minuta Eli, të lutem. Tash i Po. dëgjoj fire. Dëgjoj fire si është problemi. Intrigën e bën. Ti shkon i qan hallin Elit. Eli nuk ta prish, mbledh me shok, me vllazni, me Shqipni dhe jemi gjithë këtu. Në momentin që video apo live-i po shkon përpjet, bëj strategjia me na turpru, po s'ka rob e bir none me na turpru, se ne jena prap këtu në qoshet. Iku ky muhabet. I kam thënë Elit 4-5 herë më nxirr babën, nëse fëmia nuk di me fol, nesër unë do zbres në Durrës Kastile për këtë muhabet, do shkoja në Rrushbull për t'i bërë komplet kronikën, për të fol me prindit me që kanë kaq turp, me shku amaneti Elit deri në vend, edhe gjithë shqiptarëve. Okej? Në qoftë se ne jemi në live dhe bëhet intriga ndjema tan, e lem atë që është adoleshent. Pyetja ime është për ty El Baruti. Hajde se ai është kopil çun. Po gjithë familja që po flen në kash, si do ja bëjmë? Atë po them, po na vin baba i vet tolla, po e vazhdojmë. O Në Ilda, qoftë jo të se fol, baba jo vet të- nuk o Ilda, prezantohet, ku nesër më ke në Durrës, do flas O vetë me Ilda. prindit. O Ilda, a e din ti se unë kam shoqe të mire dhe du fort. Leni këto lloj skecimesh. Të kam motër du fort. Lene, ai është hall edhe nuk ka kopil. Në radhë parë. Jo në kuptimin e fjalës që është i zgjut, se ishte te Bravo, live e të tjera. lutem shumë, të lutem shumë. Unë rri me El Parupin e në 6 muaj shtu se kam pikë problemin në botë. Në gjë Petrit Lokun, në gjë Petrit Lokun. Unë rri në 6 muaj shtu, nuk e kam problem fare. Por, po ta kishte fillu në i tjetër shit GoFund, për më ndre shtëpinë që ati njeriut, unë në momentin që do të ma kishte thënë fjalën që jemi të analu GoFundin, unë në sekond e do t'i kisha thënë po, hajt mirë, po dalim. Hajde te live, pse nuk vjen te live o shok? Live jam, për zotin. Po çoj aty ftesën, çoj do me çoj aty. Flasi mirë me babën e vet, vëlla. Si ti A, ku je po. te live? Nuk ke çu ftesë. Aj se po dal unë, le të futet baba. Më nuk kanë nevojë me na pati o vëlla. Çoj e ftesën futu mrena, duhet me fol me ty. Okej, ja. Tu ju po thot jam, na thirrim ai. Aj, Po atur pa i shkretje burr tani se tash e kuptoni vetë se çka ka ndodhur po. Ua e ka unë për pjetë, më nuk ka turp sa thot, më tha mu, tha, do më thëjnë shok, thash pa tregoj shtëpinë, do më thëjnë, po ti gango që shtëpi e ke. Po s'ka gjamër mër Ua e fire. ka o unë fire. për pjetë, marr bish, e ka unë për pjetë. Po s'ka gjamër fire, le ta ketë hunë pjetë. Na i po fusim i familje. Na të fusim i familje mrena, El Parupi, me gjithë shokët e vet fusin i familje mrena, ja di Zoti për tan jetën. Gjë mu. Atë Gjë mu. Unë një njeri që e meriton ta manër e Petrit që mund t'jetë jetim, nështë s'ka as babën hiç që të Kush lek. ka bon GoFunde, kush ka bon GoFunde, kush ka marrë lek për GoFundeve, nuk asnjë se ka meritu, po na i kina nimu. Ore Petrit, pse Po, mos asnjë me se ka fut një meritu, njeri? na i O, kina Petrit, nimu. Po na leje më buri sekond, pse mos me fut një njeri që vërtet që ato lek se kena mundësi, e kanë mundësi çunat mi dhën, mi shu, mi vend, ta man, Ku është jetim pa bab pa nan jo karagjoza që dalin tu sha me nan me rob tan ditën Ka për fat. drejt këtu, ka drejt këtu Viktori, më vjen keq. Ore Petrit Loku. Po jo re bishë na kanë lënë pa cingare Petrit, na keni lënë pa Unë cingare shtu ke o El, po hi, do Petrit. po rrej shtu deri deri mas nesër mbrama shtu unë rrej unë, nuk po dal. Po jo, Po, shumë O Petrit, vetëm, më fal. Po, po presim në ardh baba i vet, flasim me babën e vet. Mas ardh, atëherë duhet me marrë një, një rrugë zgjidhje tjetër. Okej. A kupton? Atëherë El, çfarë lloj vendimi je, mua më ke nga mbrapa. Në qoftë se do të shkoj nesër të bëj kronikën, më jep indiricon. Në qoftë se ti do ta lësh për ndihma për gjithë popullin shqiptar, jemi këtu, është Sokoli ka zona të thella që po vujnë për çapën e bukës. Okej? Atë do bëjmë. Në qoftë se, në qoftë se nuk vjen ai tash me, me fol tamam si duhet i jati, do bëjmë atë. Do e gjejmë pesë familje, do e ndajmë ka 10.000 ka 10.000 dollar. Kështu kështu më kanë më kanë sugjeruar edhe njerëz që paguajnë lek, se jam të i pagu tjera kur s'jam të i pagu unë. A kuptoni? Edhe njerëz që isha në telefon me ta, më thanë nëse s'bëhet kjo, nëse s'vjen baba i vet, gjeni pesë familje në Shqipëri ku të dojnë, veri, jug, jug, veri, ku t'jenë. O Aurel, ai to Ka arra qenë Aurel ka ajo. 10.000 dollar, Ta kena shu live-in, të kena thanë në telefon, hajde, hajde i herë shtu ti shoka, don më marrë vesh me njerëzit si janë mbledh shtu për familjen tuaj apo jo shok. Erdi. Bane mërë burë shumë me fotografi të madhe më burë, ta më t'ja bëjmë një dy pyetje më. A ka pru babën më, a ka pru njerëz më burë. Hajde mërë djali i herë shtu më burë. Ape kamerën, Aurel. Ko ke babën o vlla, ko ke babën? Thuj babë, Nuk hape dëgjohet. zanin, se e ke mbyll zanin. Hape zanin o vlla, thuj babë se të vinë një herë. Edhe ti Apo mi e shit babën. rregulloje zanin njerëz, se nuk dëgjohesh, o shok. Ndryshe zanin o vlla. Ti rri o faje si gongo rrikër. Ha mërë bërë si duhet arë burrë dhe ta ama në burrë, t'kam vlla mërë burrë. Pa është kalama marr burr, Pak pa. më burr se djekem rëp djekem nga Aman më stresi. si duhet, aman Kam arë burrë. kalamaj aman. di Hap se- mi veta çuna krejt zemrën njerëz të poshtë, tan zemra. T'kam vlla. Na ishte O pak Petrit stres. me unë, unë kur ke hall, jam me bë gangsteri. E di vlla, po Hape kush të zanin, o, o ti Aurel, nuk ke zan, nuk dëgjohesh. Hape zanin, Rregulloje o vlla. mikrofonin. Hape zanin. Nuk dëgjohesh. Ishe e fut edhe i herë, si s'ka zon. Shna gjeti re ba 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 ba. Duroni më burr, bani pak durim më burr. Ha më burr se fitojmë na nëse bëjmë durim më burr. Na fitojmë, nuk fito kërkush tjetër, o, o njerëz. Na fitojmë. Bajmë durim se fitojmë na, ngjeni më. O Petrit, është na publiku në dy pjesë, kur thot vetë firja që edhe nëse do ja bëjmë, s'ka për të na e ditë për ner, po share do Po mbajmë. s'ka gjë moj ti, moj ti Ilda Ceriku se s'ka për ta ditë për njerë. Ato të fusim me familje më na në shtëpi. Dakor. Po, o, o, di ta ngësha zemrën. O Petrit djala, li ç'a po, se nesër ky merr audiencë, fillon të shajt njerëz të shek ikin apo shpine, se po na Edhe kjo shan. mund të jetë, edhe kjo mund të jetë. Po, po. A me thonë njerëzit me thonë shi çka kena një mu, o vlla, tu na shajt për ditë, po na shan su ku shajun. A, a e për të një mu, se për të një mu, unë dale vidh, jo vlla, unë kam sësi tjera. Nuk kjo të na shajt familje, thot na e bë me shtëpi, brother, atë në zet, ato na shajt tan ditën në robt e motra. A kupton se këtë e mëson tjetri, o vlla, ky çat punë ban. Po di zoti, për di zoti. Po të mi thirr truni, do thotë me ka një zgju tjetri, o vlla. Tak me thonë u ta të bëthën zet, se të bëhet gjeli keq. Dakor për firje, dakor, o vlla jem, po A këto i momente po kjo, ti më, shikoj që në fillim pa u fut Eli, jo të futet Eli këtu Ai tash sa i të çaj vesh telefonin, ajo. tash. Po non gabimin më o Ilda, po non gabimin më, unë e bona ku ta purrni valle. Po ja erdhi. E ke Ja, gabim ka më parë. zon tani, ka zon. Hajde vlla. Atë që më ndihmon të qajo Nasir, nuk jam best friend. Okej, okej, hare dil me të madhe, fol. Jo e mon. A gjëm tani unë. Fol, hare. Aurel, Aurel, Erdhi baba. ti e kalova vlla, je mirë. Hajde herë, se ma bjen e babën. Mirë. Bjeren e babën çtu. Po erdhi baba. Bjere të posha Aurel. Rri që atë afër babës, se du me të panë ty. Du me të panë ty. Rri afër babës. Mirë ti herë. Përshëndetje zotni, si je? Ja kalova mirë. Mirë, a je mirë ti? Po mirë. A jeni, a jeni në hall apo jo? Po pa tjetër. Pa tjetër Ai- në hall jemi. Jeni në hall, Po pa tjetër. pa tjetër. Okej. E, a shkon djali në shkollë, vlla? Po në shkollë shkon. Shkon. A është nxënës i mirë? Mirë është, shumë mirë Po është. ti çfarë punë ban? Çfarë punë ban ti? Punë kështu fshati. Punë fshati, punon mi fjalën për shok, për njerëzit aty rreth e rrotull. Okej, s'ke pas mundësi me s'ke pas mundësi me rregullu ndonjë gjë te shtëpia jote me rrogën që merr. Jo, nuk Për është fa. mundësia se aq është ekonomia këtu në Shqipëri. Okej. A jeni a a kini a kini hall? A jeni në hall vetëm? Normale që jemi në hall. A ja u di për njerëz ti në njerëzve me bë me ta bën shtëpinë? A Të gjithëve e di për vete, të gjithëve, jam mirënjohës për të gjithë. Ja u di për njerëz. Edhe djali ja u di për njerëz, edhe djali ja u di për njerëz, a? Patjetër. Nxirre pak djalin, nxirre pak djalin aty mas teje, treje O djalin. Petrit, no, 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 ulu, o Petrit, më leni minut, lutem. Po. Ulu një minut, o vlla, pas mos ne prej sekond. Jo. O zotëri, si ke emrin ti vlla? Kujtim Teli. Kujtim Teli, një gjë këtu tash. A din se ne kena hy me të rregullu shtëpinë me mundu me ta bë gjendjen paktën shtëpi si fije më të mirë. Po? Tash, a ke ti a don që ta rregullojmë në shtëpinë, a ke nevojë për ne apo s'ke nevojë vlla? Tash nuk e di unë, e keni në zemër juve. Qa keni në zemër, nuk e di unë. Na e kena në zemër, po ai djali jot duhet me ul pak kokën, s'duhet me sha njerëz. E drejt, ke shumë të drejtë. Okej. Ke shumë të drejtë. Në rregull. Pra, na kemi plan me vazhdu, me munu, ti e din se atë... Shumë, jam mirënjohës për që të gjithë, që keni hy në këtë mesele nga ana familjes time, ja di për shumë mirënjohës për gjithë jetën time. Njeri në rum, okej. Po vlla, a ke mundësi me nxjerr djalin aty afër, du me pa dhe djalin tan mas teje. Tjetër, ja ku kam djalin. Hajde këtu o vlla, hajde këtu o vlla. Ndil aty mas babit, mas babit. Dëgjona Petrit, po foli për aty. Bravo. Hajde, jo jo rri aty ti babi kësa. Rri aty. O vlla, dil dil aty mas babit, mas karrikës. Bravo. Hajde aty o vlla. O vlla. A ke a a a a a je a je tradhtar? A je tradhtar? Ta dim, a je tradhtar? Jo, jo. A nuk je tradhtar? Me ba me të ba shpejën, as del me na shua nanën nesër, as del me na shua Jo, për zotin jo. Nuk jam mos më njohur. Nuk je mos më njohës. Okej, në gjithashtu. Në qoftë se e merr me në qoftë se e merr El Parupi edhe një herë, edhe një herë, në qoftë se e merr El Parupi me me vazhdu GoFundin, ta dish se ti e baba jot keni me nejt këtu deri 7 minutë si të mblidhet edhe leku i funit. Kështu, në live. Në qoftë se El Parupi thot po, në qoftë se nuk thot, a ka ky në dorë, jo unë. Unë e kam për detyrë si ma i madh, si jam pak ma i madh se El Parupi, me t'i thanë një dy fjalë. Jo, unë jam shumë shumë njeri. Një gjë këtu, o vlla, një gjë këtu, le të folon një herë, lene muhabetin ti, lene një herë, lene. Folon, fol se jam ma i madh se ti unë. Në gjë këtu, në qoftë se ti ke hinë TikToker zotri, edhe nuk i ke shu babs një, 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 një got ujë me pi ujë, një got që se se ke fitu, një got ujë prej TikTokut me ashu babs, atëherë ti s'ke drejt TikToku, ke drejt vetëm nime prej shokëve të TikTokut. Në rregull vlla. Prandaj je 15 vjeç, unë t'i fal gjanat mër se jam shumë më i madh se ti, unë t'i fal vjeç, 16 vjeç. Unë t'i fal gjanat. Por në qoftë se baba jot edhe ti rrini këtu me ne, që na na El Parupi me ne, të, të mbledhim lek edhe të bajmë shtëpinë e re, e të rrini dhe ju si njerëzit, të jetoni si njerëzit, për mue, në qoftë se ai El Parupi e menon dhe i herë, se ta menoje, se unë nuk kam mundësi me folë në vend, në vend tuj, por nga që jam më i madh të ma lanë fjalën njerëzit, se në fund funit, unë nuk jam kërkushi. Por, na kena hi këtu për m'ju nimue, edhe do në m'ju Rregull pasën jemi e ju Petrit, këtu. vazhdojmë ashtu si jetu fol, je në rregull. Do në m'ju Asnjë gjë pasën e keq ju s'ke këtu. thënë. Ju lutem shumë, të dyve këtu si jeni kështu, të dyve kështu, për çdo natë, duhet që të na ndihmoni për m'ju bë shtëpinë. Duhet të na ndihmoni ju. Jo na ju, ju të na ndihmoni ne, që t'ju ndihmojmë na ju për me bë shtëpinë. Ju lutem. Ju lutem. O Aurel, a e Ka ta imagjinon shaqi sa dush, ka ta shaqi sa dush, që ndoshta kanë qef ju që të mos ndihmoj. Ka ta shaqi sa dush, që i keni ju tujt, janë kushnajta, miqta, fisja, ku di unë, ndoshta keni njerëz që s'kan qef që ju t'ju ndihmojmë, që ju t'ju ndihmojmë, edhe ndoshta ju bajnë dhe intriga nëpërmjet këtij tresh telefonit, të shu mesazhe një anë tjetrën një anën. El Parupi ka shok të vet, ka shok të vet. Po. Dëgjoj këtu, deri këtu si këtu jem rregull. Po. Kaq, detyrim neve nuk vëm as kërkujt njeriut, se nuk ka për vdek njeri. Ose keni me gjysë zemre, ma mirë mos i vazhdoni kësaj vazi, shikoni hallet e juja. Oh. Jo, zotri, dëgjoj edhe një sekond. Dëgjoj një Je sekond. shumë keq. Nuk kemi me hy të lashe me robë të në kulzua, si mi zi deri më sot, po bëjmë nga 100 vjet. Jo, jo, zotri, zotri, më dëgjoj një sekond vetëm. Unë nesër do të vi në shtëpi, dhe më dëgjoj pak me vëmendje, të lutem. Unë nesër do të vi në shtëpi do ta pi një kafe. Do vi nga Italia Kastile me pi kafe me ty dhe me bashkëshorten tënde. Dëgjoj motrën tani. Halli është i madh. Njeriu që është fukara ka sedër. Të gjithë këto burra që janë mbledhë dhe gjithë Shqipëria që është ngritur, është ngritur vetëm për Aurelin se është një adoleshent dhe Aureli nuk duhet mendoj vetëm veten e tij, por duhet mendoj se ka motra, ka një nënë, ka dhe një baba. Dhe në qoftë se të lutem, të lutem, të lutem me gjithë respektin tim. Në qoftë se kjo shtëpi do ngrihet nga djersa e emigrantëve, do jetë çdo pikë gjaku aty mrena dhe faqja e një burri nga Londra e deri këtu që ka ngritur gjithë diasporën lart. Kështu që ne nuk jemi me gjysmë zemre, me jemi me gjithë shpirt. Dhe ai Fire sido që të jetë, është ka ikur dhe ka ngritur shqiptarët dhe është lutur shokëve të tij, vëllezërve të tij që ajo shtëpi të ndërtohet. Aurel, e ka me ty, e ka me ty, më fal një sekondë ta mbaroj. Aurel, e ka me ty. Hajde këtu te motra, nxirre pak fytyrën, unë nesër do flas me ty. Mbaje një pozicion në jetën tate që nëna jote, motrat e tuaja, baba jot të jetë krenar për ty një ditë. Se ky shans që po të jepet ty mor vëlla i dashur, nuk nuk i vjen çdo shqiptari. Prandaj mendohu mirë. Kjo ishte fjala ime e fundit. Fal një sekond, e ta vaj edhe i fjali unë, me që unë i kam i kësaj pune, një sekond, një sekond, se të pje gjashtë s'mund e le kush një po. Një sekond, e, o zotni, o zotni, më gjë një sekond, je mosha babës tim pak a shumë, unë jam 30 vjeç, unë kam vujt ma, ma i vogël si ky çuni, a kupton, në moshën e këtij ka pas kalu shumë gjona, ky është 16 vjeç u boftë 100, Këtë do pje gjashtë s'mund na lejnë dot populli neve. A nëse po t'i thena këto fjalë ne ty që the ti, mos e nisni me gjysë zemre se djali yt shkon tu nejt me tjerë live, ne jena mbledh këtu një tufë burra, unë jam fëmijë, unë jam legen bythe, këta janë burra, e jena mbledh për këtë djalin tat, unë i kam fut gjithë të njerëz, edhe djali yt shkon tu nejt me djem të tjerë, tu shajt robt e tjerëve nëpër TikTok, edhe thot unë jam gango, gangster, nuk mundem me tregu shpinë se më shajnë shoke ke shkolla ti s'ke shpi. Prandaj ne jena tu të mbledh këtu ty, Edhe ati i fol këto fjalë se ky djalë yt hyn me tjerë në live, edhe rri tu shajt njerëz me rob, edhe kena dy menje se kena hall, se po ta bëm shpinë, do na shajë gjithë nesër mas nesër në TikTok, haj u qifsha rob gjithëve. A more Jo, vesh? jo, jo, Ky jo, është gjithë jo, jo. problemi. Ajo Jo është se bukë kena me gjithë shkelur. zemër, se na kena nis me gjithë zemër, po djali yt, Po. a kupton, do Ajo vuni që ju për shan djali kështu është yt. bukë shkelur. Ajo që shan kështu është bukë shkelur. Me shajt të çuni është bukë Po qa shkelur. bukë shkelur ajo Po kalama mbledhëm ku këtë po motë. qa bukë ajo. Po është këtu net me E, njerëz në për TikTok o ose fire, ti ke Nuk kontrollu i njoh djalin. TikTok-et një o nga pa, fire, si njoh mirë. Nuk o, o, o fire, të lutem, ju lutem, lani të flasë një sekond, please, ju lutem. O zotëri, një gjë, nuk i na do njoh. e vazhdojmë, o, o zotëri, një gjë Eli, na do, na do e vazhdojmë GoFundin, do ta rregullojmë shtëpinë, ajo shtëpia do të rregullohet. Si i dhanë lek shqiptar, si si dhanë, ne do ta mbyllim si, go- si GoFund. Atë djalin që ka ardhur atë kompaninë për me të rregulluar shtëpinë do ta paguajmë, edhe shtëpia do të rregullohet se je ti këtu. Këti djalit tënd të heqa pak veshin nëse ke mundësi. Mësoje, Patjetër. mos hy me çdo lloj njerëzish të sha dynjan. Se një Po, njeri që shan, unë nuk du me e nimu. Ti nuk je njeri që shan, duke shumë njeri i vujtun, është shumë njeri i mirë, nuk, ai është i ri, është i vogël, nuk e kupton, se i duken të bukur disa njerëz të sha ato ashtu, po mësoje, e thuj që mos hy ma me ato njerëz që rrinë të sha, sepse sot do të bëhesh shtëpia, po nesër ta bjen sherrin te shtëpia, vjen dikush ta rraf djalin te dera, kur ja shan rob e familjen, e nanën, e motrën dikuj. Nuk bën me hy me sha askën, ti në gjë, në gjë mu, më s'ke nevoj, nuk ke nevoj me mu përgjigj hiç, një gjë mu që po të tham. Kur hyn me njerëz, kur hyn me njerëz që shajnë, automatikisht edhe ti je të sha. Automatikisht edhe ty të marrin një natë, automatikisht edhe ty të marrin natë. Kështu që rri dhe me hyn TikTok, shko rri me njerëz që nuk shajnë, se djali i vogël e djali i ri, mos të duket veti gangster. Se të vjen ai tjetri te dera e shtëpisë se të kap për veshin. Ta kesh kështu për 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 tash e mrapan. Dhe me hyn TikTok, dhe me ba lek, dhe me ba fam, askush nuk nalon. Po nuk bëhet fama, as tu sha, as tu nej me njerëz që shajnë e dojnë me i prish atij tjetrit punën që ka nis. Kena 5 orë këtu me të rregullu shtëpinë ty, ai hyn e shan ne me 10.000 veta. A kuptove? GoFundin do ta lëm hapun për babën tan, edhe për ty, se nuk ke tru ma shumë, po ma shumë për babën e si e ke këtu, e ke të lodhën, e, ke, e shef shumë mirë, se nive mirë që tha, punojnë në fshat, punë fshatit, ai punon me të majtë ty me veshtja ata Adidasin që ke veshur. Me të pru bukën ty, Po të çorbën shkati, të hajde shtëpia pyet në po darkë. deshe. Hajde pyet, hajde pyet po deshe. Ku, Jo, jo, ku e duhet di unë pyet? shumë mirë, se nuk jam, nuk jam unë 15 vjeç, unë e di shumë mirë. Ha. Ti me ul hunën mas me bë si gangster aty. Kur desh me bë si gangster, dele merri rrugat e botë, se i kena marrë në tjerë, edhe një mëj e familjen, jo aty të sha me dënja. Jo, jo, Pra jo. që mbyllim si muhabet, GoFundMe do ta bëjmë o ti, si, si e po të emrin edhe herë, vlla. Si e pa të jemi gjatë. Kujtim. Kujtim. Kujtim, Deli. GoFundMe do ta bëjmë, do ta marrojmë shtëpinë, do ta bëjnë ai Olti që ka ardhur, që ta ka matë, më në mend që ka kënë dje, për dje kur erdhi, Po, erdhi do të vinë me po. punëtorët e vet, me gjitha do ta bëjnë shtëpinë. Mërë jashtë me banjë, me mobilje, me gjitha do të jetë. Të gjithëve. Po, fal të gjithë shumë faleminderit. Nga ana ime. Okej. Në respekt. Ikë vlla, shko të pusho të shi se ke mu çu nesër, ikë pusho pas ki marak, na vazhdojmë punën tonë. Trujt Zoti. Edhe El, Zoti vetëm ndihmof të gjithë japi pak ndihmof adresën, Zoti ku është? Nga ana ime. Adresën. Uela, ta Shku them një sot. fjalë më burr. E, pash familjen dhe në vend parja, 11.000 veta fut një krejt ka i zemër, më bani dhe follow jo hangsha zemrat, O, leni hapi më.